njëkohësisht është edhe më e trisht historia kur mendon që mamaja jote njëkohësisht gjithashtu diagnostikohet edhe ajo me kancer të gjirit? Diagnostikua rreth një vit më vonë. Një vit pas jush? Një vit më vonë. Mami nuk pati fatin tim, kanceri i mamit ishte agresiv, edhe pavarësisht trajtimeve dhe gjithë gjërave që neve u munduam të bënim ne bashkë me doktorët, mami humbi jetën rreth 3 vjet pas operacionit tim. Luftoi një vit e gjysmë me smundjen edhe pastaj humbi jetën. Humbi jetën. Shumë e rëndë. Për të më vjen keq për të, po edhe për ty duhet të ketë qenë akoma më vështirë. Shumë e vështirë. Në atë situatë. Ajo ishte si të themi goditja ime e dytë, sepse mami ishte shoqja ime, motra ime, si çdo njeri, si çdo vajzë nëna e saj. Dhe humbja e saj ishte gatja pa përballueshme për mua. Ishte si të më riktheheshin dhe njëherë, sepse kalvari që unë kalova me kimioterapi, me operacione, me dyer spitalesh, e tjerë, më dësh që ti kaloja shumë shpejt, pa arrit që të superoj atimin, më dësh që të kaloja përsëri me mamin. Dhe në fund nuk ja dolën beteja. Sfida dhe beteja për ty ka qenë realisht te edhe vështirë, ekstremisht e vështirë në këto kushte duke menduar.